Të ndëruar shikuesur, rikthyem në studio, në pjesën me personalitetin edhe për ditën e sotme. Në fakt, edhe biseda e kësaj pasdite besoj do të jetë e këndshme, për vetë faktin që protagonistja e ftuar i takon një natyrë të tillë. Ne do flasim konkretisht sot mbi gjithë veprimtarinë dhe biografinë e saj, që do të jetë në fakt kjo një e mirë për të gjithë, edhe për studentët e saj për të kuptuar pak më tepër mbi biografinë e profesoreshës së tyre. Ne kemi nderin që sot në studion tonë të na nderojë me prezencën e saj, profesoresha e artit, profesoresha in ordinare, Nora Halimi. Përshëndetje profesoresh dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje Ariana, faleminderit për ftesën, kënaqësi që jam në studion tuaj. Faleminderit shumë, kënaqësia është edhe jona për t'ju patur sot në këtë pasdite në emisionin ton. Në fakt kemi për të folur shumë sepse ju keni një bagazh të gjerë me veprimtarinë tuaj, edhe por fillimisht unë dëshiroja që të fillonim një letër njoftim të shkurtër në lidhje me biografinë tuaj. Këtë kemi si traditë në për emisionet tona, do të them çdo të ftuar sa të pak njoftohemi në këtë formë. Atëherë Ariana, ç'të them, unë jam lindur dhe rritur në Tetop. Tani që ti më ktheve pas, them se kam pas një fëmijëri të lumtur, jam rritur e rrethuar me dashurinë dhe përkujdesjen e familjes time të ngushtë, pastaj gjyshërve, tezeve, dajallarve dhe them se kam qenë e bekuar që kam qenë pjesë e një familje të tillë. Shkollimin fillor dhe të mesëm e kam mbaruar po në Tetop. Në Tetov i fillova studimet universitare, por pastaj i vazhdova dhe i përfundova në Prishtinë. Pse pikrisht në Prishtinë, në Universitetin e Prishtinës keni vazhduar për studime? Atëherë, në fakt, unë i fillova studimet në Fakultetin e Arteve në Universitetin e Tetovës. Ishin ato vitet e para kur universiteti ishte akoma jo legal, dhe për shkak të fillimit pjesa dërmuese e stafit të profesorëve vinin po nga Prishtina. Kështu që kur unë bëra transfer nga Tetova në Prishtinë, ndrova vetëm lokacionin sepse profesorët ishin po ato të njëjtit. Tani Prishtina është dashuri, ka qenë ëndra e shumë të rinjve për të studiuar atje. Unë pata fatin që ti vazhdoj dhe ti mbaroj studimet atje, po ashtu regjistrova dhe masterin në Prishtinë në fushën e dizajnit grafik në lëndën e tipografisë, në klasën e profesora Gim Salihut, të cilin e falemdroj sa herë që më jepet kështu mundësia publikisht, e vlerësoj dhe ka mirënjohjen time të përhershme. Normalisht mirënjohja shkon edhe për të gjithë profesorët tjerë të cilët kanë qenë pjesë e këtij rrugëtimi. Përmendët dizajnin grafik që keni studiuar, profesoresha, mund na flisni pak në lidhje me këtë motivim, domethënë nga u motivuat për të studiuar një drejtim të tillë? Atëherë, në vitet kur unë regjistrova dizajnin grafik, nuk ishte kaq aktual sa që është sot, s'paku në rajonin tonë. Unë kisha pothuajse dashuri të njëjtë për të gjitha drejtimet tjera të artit, por mendova që duke studuar dizajnin do mund të jepja më shumë në këtë fushë, për shkak se si fushë është multidisiplinare dhe krahas teknologjisë i ngërthen edhe fusha tjera të artit figurativ, kështu që mendoja që do jem afër edhe fushave tjera duke studiuar dizajnin. Dizajni është një fushë shumë aktuale, është një proces që bashkon ta themi artin dhe teknologjinë. Dizajnatorët i përdorin lloj-lloj mjete të komunikimit, por ato kryesor janë padyshim imazhet dhe tipografia, por ajo që është ndoshta më e rëndësishme se sa këto mjete ta themi teknike është padyshim mendja kreative, aftësitë kreative që duhet i posedoj një ta themi individ që don të merret me këtë profesion. Me këtë profesion, sigurisht. Po kush e zbuloj për herë të parë, profesoresh, talentin të kju, sepse edhe për artin duhet të ketë një loj talenti, sigurisht. Kush ishte iniciatori në këtë drejtim? Për talent, se di, do thoja më te, për është ishte instikt dhe dëshirë për të marrë me gjithë shka që është e bukur dhe me gjithë shka që mund të quhet artë. Është vështirë të flasësh për talentin në vetë të parë. Ajo që ofronë arti është gjithmonë një dhomë frymarje për shpirtin, kështu që ishte pa diskutushme që do ndishja ndo njërën nga këto fusha që kanë pikërisht të bëjnë me të bukurë. Por me që e përmendëm fjallën talent, do thoja rjetë në familje, mami, tezet, dajalarët kanë pas një afinitet të theksuar për artet vizuele dhe jo vetëm. Vllau pastaj në veçanti ka qenë shumë i talentuar, por fatkeqësisht nuk vendosi ta ushtroj si profesion, po edhe qoftë edhe si hobi, kështu që unë shpesh herë e qortoj për këtë gjë. Ka qenë jashtëzakonisht i talentuar. Po megjithatë dua të flasim pak edhe për një përvojë tjetër për të kaluar pastaj edhe në jetën tuaj akademike. Paraprakisht ju keni punuar në Radio Televizionin e Maqedonisë, konkretisht në departamentin për bashkëpunim ndërkombëtar dhe koprodhuesi.
Kjo është një përvojë dhe eksperiencë pak më ndryshe. Mund na flisni pak më tepër për këtë përvojë? Atëherë fill pas studimeve, unë kam qenë angazhuar në një projekt që ishte bashkëpunimi OSBE-s me mediat lokale këtu në Tetov, që quhej City Desk, dhe nga kjo përvojë, domethënë disi në mënyrë të natyrshme u kyça edhe në Radio Televizionin e Maqedonisë, fillimisht në redaksin e gjuhës shqipe, në atë kohë kryeredaktor i kësaj redaksie ishte poeti jon i mirënjohur Salahedin Salihu, dhe pastaj edhe në departamentin për koprodukcion dhe marrëdhënie ndërkombëtare. Ka qenë një përvojë e vyer, një përvojë interesante, e cila pastaj më ka ndihmuar edhe në ushtrimin e profesionit si pedagoge. Ajo që nuk e mësova kur gjatë kohës që isha në televizion ishte prania e kamera. Sigurisht, gjithmonë ka emocione përpara kamerave, pa marrë parasysh se sa përvojën e kemi, por megjithatë besoj që te kalohen gjatë bisedës. Kështu që do dua të sigurisht të vazhdonim bisedën tonë në matutje për të folur pak edhe për atë pjesën që e theksova pak më herët që ju i takoni dhe sot e kësaj dite, por fillimisht si asistente. Të flasim për përvojën në Universitetin e Evropës Jugëlindore, në Universitetin Ballkanik si një asistente e re aso kohë. Në fakt, të dy angazhimet, edhe në Universitetin e Evropës Jugëlindore dhe në Universitetin Ndërkombëtar të Ballkanit, kanë qenë krahas derisa unë kam qenë e punësuar në Universitetin e Tetovës. Mirë, po në këto dy universitete, unë kam ligjëruar lëndë part-time, do me thënë lëndë të fushës dizajnit, grafik, puna me studentë të rinj, puna me kolegë të ndryshëm, me kurikulume universitare, ndoshta pak më ndryshe prej universitetit tonë, ka qenë një vlerë e shtuar e cila më ka ndihmuar në përditësimin e punës me studentët tanë në fakultetin e arteve në Universitetin e Tetovës. Ka qenë një përvojë jashtëzakonisht e mirë për mua. Më i thatë, kalojmë punës në Universitetin e Tetovës, ligjëroni tani për dizajn grafik pranë UTE. Për këtë përvojë, nëse ndalemi pak më tepër për të folur, si është kjo përvojë juaja dhe njëkohësisht si janë raportet me studentët e juaj, sa i përkrahni, i mbështetni ato talentë të rinë në këtë drejtim, ose thënë më ndryshe janë raporti diktatoriale siç kanë qenë më herët, apo ndoshta janë më miqësore tani relacioni profesor-student? Atëherë, unë do më thënë po bëj vite tani që jam e angazhuar në Fakultetin e Arteve në Universitetin e Tetovës. Fakulteti i Arteve tek ne funksionon me tre programe studimore, arti figurativ, arti muzikor dhe arti dramatik. Në artin figurativ kemi 5 drejtime, pikturën, grafikën, dizajnin grafik, skulpturën dhe drejtimin pedagogik. Unë ligjëroj lënd që kanë të bëjnë me dizajnin grafik, lëndën e përgatitjes së librit dhe tipografisë, ka dhe lënd tjera që kanë të bëjnë me grafikën reklamuese, të cilët i ligjëron profesor Safet Spahiu, po ashtu në këtë departament është e angazhuar edhe profesoresha Lindita Beqiri, e cila asiston qoftë në lëndët e përgatitjes librit, tipografisë, apo edhe të grafikës reklamuese. Unë personalisht, po edhe i gjithë stafi i profesorve, mendojmë se i përkrahim studentët, s'paku me aqë sa mundemi dhe me aqë sa dim. Për posë aktiviteteve edhe të themi projekteve që janë pjesë e plan programit të shkollor, mundohemi që t'i kyqim edhe në për ekspozitat të ndryshme që janë qoftë kombëtare, qoftë ndërkombëtare, në për konkurset të ndryshme për të marrë pjesë, qoftë për ndonjë, ta themi, dizajnim të ndonjë logoje, të ndonjë plakat, e kështu me radhë, në për t'i kyqim në për masterklase që mund të organizohen her pas here me artistë huaj, e kështu me radhë. Janë raporte larkë të qenit diktatoriale, janë raporte misore, thjesht përshka këtë natyre specifike që ka Fakulteti i Artit Figurativ. Komunikimi me studentët është individual dhe rjedhimisht këj komunikim kryon jo vetëm raporte misore, po nga njëre dhe raporte familjare. Kështu që ne mendojmë se po e bëjmë më të mirën e mundshme, tani nga njëre është edhe e radhës edhe studentët ta vlerësojnë. Sigurisht, po. Më do të thënë janë pikrisht këto aktivitetet në fakultet, sepse kisha dhe pyetjen e radhës, cilët janë në këto aktivitetet të cilët ju ndërmeni në Fakultetin e Arteve, janë pikrisht besoj këto që i përmenet pak më herët me studentët tuaj. Po, do thoja, aktiviteti, do më thënë kryesor, në base a i shumë i mirë pritur, është gjithmonë ekspozita e fund vitit e fakultetit tonë, është një kurorzimi punës, do më thënë, tër vitit që bëhet në të gjitha lëndët e dizajnit dhe në të gjitha lëndët e fakultetit arteve figurativ, por edhe në të gjitha drejtimet tjera. Studentët
ambiente gjatë vitit të kyçen edhe nëpër aktivitete që realizohen për hir datash të shënuara në kuadër të universitetit, po pastaj kemi edhe projekte të tjera, për shembull sapo kaloi projekti i urës me triharqe, një projekt ndërkombëtar mes një bashkëpunim mes Prishtinës, Tiranës dhe Tetovës, si vjet Nikoqiri ishte pikërisht universiteti jon. Studentët ja këtë vit po përmendi aktivitetet e fundit kanë qenë në pjesëmarrës të një masterklasi me dy artist italian, të cilët shtatorin e këtij viti do të kenë një ekspozitë në Muzeun e Artit Bashkor në Shkup. Përpiqemi disi të mbajmë të angazhuar. Do përmendja ja për shembull plakatin e shfaqjes së fundit teatrale që u dha në Pallatin e Kulturës, Borgjezi Fisnik me regji të Ushtrim Bekteshit, ishte një plakat, një poster i punuar nga një studente e imja. Sigurisht të gjitha këto aktivitete janë në të mirën e studentëve, por bëhen sigurisht dhe fal profesorëve, të cilët të angazhohen më së tepërmi në këtë drejtim dhe padyshim që sukseset e studentëve janë dhe sukseset e juaja me cilët dhe ju mbureni. E kur jemi këtu dhe sukseset, profesoresh, dua të ndalem tek një tjetër sukses i juaj që është të çmimi i parë për dizajn të logos dhe pakos për komunikim vizuel të dhënë nga Ministria e Ekonomisë. Është një çmim i cili ju është dedikuar juve, që ne ju përgëzojmë për këtë çmim, por sigurisht edhe për gjithë punën tuaj. Ja të flasim pak për të çmimin. U bë koqe, domethënë e kam fituar çmimin, po mbase ju duke lexuar CV-n e keni përfshirë edhe në intervistë. Normalisht puna e dizajnit grafik përpos anës ta themi pedagogjike në këtë rast, ka edhe atë anën ta themi komerciale, kur bëjmë nganjëherë kopertina librash, dizajn të logove të ndryshme. Un pata fatin që të marr pjesë në këtë konkursin e Ministrisë së Ekonomisë dhe ta fitoj çmimin e parë dhe ky çmim ishte pikërisht për dizajnin e logos dhe pakos së komunikimit vizual në përgjithësi, për identitetin vizual, krejt ato dokumente të nevojshme që duhen kur bëhet brendimi i tillë. Sigurisht. Të kalojmë pak të flasim edhe për sukseset e tjera, kur ju jeni dhe antare e jurive të ndryshme, një sfidë tjetër kjo, me çfarë keni qenë dhe antare jurisë edhe tani në këtë ekspozitën e fundit, me sa di që u realizua, me qenë se dhe u vënuam pak për emision, shkaku pikërisht i kësaj risie të fundit. Të flasim edhe për këtë përvojë. Po, do me thënë, her pas here, atëherë kur kemi kohë dhe mundësi, marim pjesë edhe si antar të jurive, po e përmend këtë jurinë e fundit, është një çmim shumë prestigjios që quhet çmimi i Denes, që jepet për artist të rinj vizuel në moshën 35 vjeçare, dhe është çmim, do me thënë, anual, çmim vjetor, organizohet çdo vit. Këtë vit, unë pata, do me thënë, derin të mjem pjesë e një jurie ndërkombëtare bashkë me antar tjerë të juris, ishte Viviana Çekja, Lilia Kudelia, fituesja e çmimit të vitit të kaluar, Elena Çemerska, e kështu me radhë, do me thënë, një juri shumë prestigjioze dhe një çmim shumë prestigjios. Ishte kënaqësi që ta ndjek nga afër edhe punën e artistëve pjesëmarrës, edhe prezantimin e katër finalistëve që zgjodhëm ne si juri, po pastaj edhe normalisht përzgjedhjen e fituesit kryesor. Ky çmim është shumë i rëndësishëm për shkak se fituesi bën një rezidencë 2 mujore në New York, do më thënë i ka të gjitha të përfshira financiarisht, mbulesën me qëndrimin, me studiot për punë atje, me takime me kurator dhe artistë të ndryshëm, kështu që ja do bëja ndoshta publikisht një apel që edhe studentët tanë, artistët tanë në vitet e ardhme të kenë kurajon që të marrin pjesë me portofoliot e tyre. Sigurisht, pa. Të flasim edhe pak për ekspozita të juaj, që ofësin ato personale, por edhe ato kolektive. Për të përshkruajtur edhe ata, sigurisht se si kanë qenë, dhe cila është më sfiduese, do thoja, ekspozita personale apo ajo kolektive, si pas jush? Atëherë, unë marë pjesë edhe në ekspozita, do më thënë, kolektive, jo shumë base, do më thënë, si artistë të tjerë, por ka marë zakonisht me raste datash të shënuara, apo në për këto salone të reviale që i organizonë shoqata artistëve figurativ të Tetovës, si që është saloni pranveror dhe i dimëror, ekspozita që organizohen nga njerë në universitet me raste datash të shënuara. Nga ekspozitat personale, do veqoja në base një ekspozit timen me punime kaligrafie, që u hapë vite më parë në
New York, në qendrën MC Gallery, pastaj kjo ka qenë ekspozitë personale, kurse e kam shumë për zemër edhe një projekt tjetër, unë kam qenë në rolin e kuratore se një ekspozite kolektive që u hap në studion e Fadil Berishës, po në New York, me titull Asgjë nuk është originale. Në këtë projekt kanë marrë pjesë profesor Nehat Beqiri, Ngadim Mehmeti dhe Edin Kurtishi. Po ashtu, kam djekur edhe një rezidencë 2 mujore në Cites des Arts në Paris, një përvoj shumë e flefshme, ta themi për mu, dhe një kolegë tjetër time. Aty po ashtu kemi pas një ekspozit dhome studio, se ashtu ka të qenë e organizuar. Këto janë base ato, ta themi, ekspozita që do i veqoja nga tjerat. Profesore, është përmendëm ekspozitat, përmendëm punën në universitet, punën në radio e televizion. Cila më shumë ju plotëson juve shpirtërisht nga të gjitha të lartë përmendura? Apo se cila nga pak? Nuk do t'i ndaja, do thoja e ushtroj me shumë kënaqësi profesionin e pedagoges, sepse ka qenë normalisht dëshirë e imja të merre me këtë punë. Gjithashtu më krijon shumë satisfakcion edhe e puna e krijuese së lirë. Të dyja, do më thënë edhe puna pedagogike merë shumë energji, sidomos në kushtet dhe rrethanat ku jetojmë ne, kemi munges të literaturës në gjuhën anë dhe kjo si në, do më thënë, në nga dalëson nga njerë hapim për ta ushtruar profesionin të mamë si duhet. E kam me shumë dëshirë edhe punën e lirë, ta themi, kreative, edhe kjo kërkon, do më thënë, shumë kohë, do më thënë, hapsirë, por nga njerë mundohemi që ti balansojmë aktivitetet ti prekim nga pak gjitha fushat. Gjitha fushat, pa dyshim. Gjatë gjithve primdaris tua, e sa keni pasur për krajen familjare? Dhe temi. Atëherë, unë e kam një vajzë të vogël, Larën, 3 vjeqa, ajo për momentin është me mamin, me siguri dhe në antjek. Dhe kjo fletë në fakt shumë për këtë për kraje. Mami ka qenë dhe është kryefjala e gjdo dite, gjdo arritje, e gjdo suksesin timin të vogël apo të math. E kemi oksigenin e familjes, kështu që çfarë do që të them për të është pak. Unë sa herë që e përmend mamin e për emisionet të tila, motra më qërton me shaka, kështu më thot, po neve si s'na përmend e fare, kështu që motrën e kam gjithmonë për kra. Vllau pastaj është burim frymëzimi, për mua është mendja kreative e familjes. Edi, bashkëshorti, është piktor dhe ai e kupton natyren edhe ngarkesën e profesionit, kështu që pa dyshim që nuk mungon për krahja e ti. Me gjitha të burim të pashteshëm energjie, dashurie, magjie e kam Larën edhe Nipin dhe Mbesën, Bardhin dhe Fjollën. E gjithë familja jemi të bekuar me prezencën e tyre. Sigurisht, sepse pa një përkrahje familjare, me siguri që edhe sukseset nuk do të ishin ato që janë edhe të shohim ashtu siç duhet. Megjithatë, profesoresh, përmendëm grafikën, në përgjithësi artin. Përveç kësaj, çfarë keni tjetër pasion, le të themi, apo hobi? Si profesion dytësor, ndoshta mund të bëhet. Atëherë, më bëre këtë pyetje, do e ndaj një detaj ta themi interesant të jetës sime. Në kohën kur unë vendosa të studioj, do më thënë të regjistroj studimet në fushën e dizajnit grafik, paralelisht i regjistrova edhe studimet në gjuhë dhe letërsi Shqipe në katedrën e gjuhës Shqipe në Universitetin Shën Kirili dhe Metodin në Shkup. Do më thënë, e kalova aprovimin, u regjistrova, por në pamundësi që këto studime t'i vazhdoja me korespondencë, sepse ishte pamundur që edhe dizajnin, edhe gjuhën dhe letërsin t'i ndjek paralelisht, në pamundësi për t'i vazhduar ato me korespondencë, unë me gjitha të zgjodha fushën e dizajnit grafik. Kështu që më kanë ngelur si peng në zemër kjo gjë, sepse e kam shumë pasion poezinë dhe letërsinë në përgjithësi. Kështu më thënë dhe vetë shkruani, edhe pse nuk e keni të publikuara? Jo, për të shkruajtur. Jo, unë jam, do më thënë, nga ata që e etiketoj veten si lexuese, madje edhe jo si lexuese të Mirfield, por e kam me pasion. Sepse zakonisht kemi shumë të rinj, sidomos studentë letërsisë dhe gjuhës shqipe që vinë në emision dhe tregon që kanë shumë poezi të shkruara, por që nuk i kanë publikuar dhe që kjo është një kompleks tjetër. Sigurisht i tyre, por unë do i inkurajoja të gjithë që ti publikojnë, sepse është shumë e bukur. Por me gjithat edhe ajo është artë që përmendet ju. Talentat e ri, qëfar porosirë do të kishit pikrisht për këta, me qenë se ju gjithë dit jeni me studentët tuaj dhe i këshiloni dhe i porosisni ato, me siguri që jeni dhe shembull për ata dhe u dërëfyës i tyre, për këta jam shumë e bindur, por me gjithat kështu publikisht qëfar do i kishit këshiluar?
zakonisht Ariana kur flitet për artin, fjala që e përcjell gjithmonë është talenti, është dhuntia. Mm-hmm. Vërtet për profesione që kanë të bëjnë me artin, dhuntia është e padiskutueshme, është e nevojshme, mirë po mbi dhuntin, megjithatë, kërkohet punë, shumë punë. Kështu që un jo vetëm të rinjve që duan të merren me profesione që kanë të bëjnë me artin, por të rinjve në përgjithësi do ju kisha sugjeruar që të lexojnë më shumë dhe të punojnë shumë e më shumë. Pa një kulturë të mirëfillt të leximit dhe pa një punë sistematike, konsistente, asnjë sukses nuk është i qëndrueshëm. Sigurisht. Profesore, unë mendoj që i përfshim të gjitha pjesat që ndërlidhen me bagazhin tuaj, me veprimtarinë tuaj, në qoftë se kemi harruar diçka që t'ju pyesim gjatë gjithë kësaj interviste, ju lirisht mund të shtoni. Për ndryshe ishte një kënaqësi shumë e madhe që sot ishi pjesë e emisionit tonë. Urojmë që të ardhmen të trajtojmë dhe tema të tjera, pse jo, dhe me personalitete të tjera, të cilat ndërlidhen me artin. Ju falenderojmë shumë që ishi pjesë e emisionit tonë. Faleminderit shumë edhe një herë për ftesën, Ariana. Ishte kënaqësi u kënaqa me bisedën me ty. Faleminderit shumë edhe një herë. Dhe nderuar shikues, ishte pra kjo pjesa me personalitetin edhe për ditën e sotme. Ju vazhdoni të qëndroni edhe më tutje me ne, rikthehemi në studio vetëm pas pak në pjesën përfundimtare.